Ajo është, ajo është bukur e pagjesh. Më se si ndihem. Si më duket po zhbllokohem. Vedi ty po çop për pjetë apo zbret të poshtë, ai po punon tamam. Po më vjen zhbllokimi. Një zhbllokim i tillë i bebë dhe shpresëdhënës për të ardhmen mund të vijë vetëm nga një magji e fuqishme, që në rastin e aktorit ton me emrin Artit Carlos e kërkuam gjithandej. Por e gjetëm në Kavaj tek Flora, yshtësja e famshme që ka fuqinë mbinatyrshme të zgjidhë hallet, të prishtyrë në keq e të ndreq fatet e Miletit. Po çfarë halli ka Carlos hyn që u lëret më të madhe? Në gjuhën që të gjithë e kuptojmë quhet impotencë, një gjendje në të cilën mashkulli nuk mund të ketë ereksion, gjë që e pengon atë të kryejë një marrëdhënie të kënaqshme seksuale dhe që mund të trajtohet me mjek androlog. Por Carlos ka vendosur që këtë mision kaq të vështirë t'ia besoj duarve të pagabueshme të Florës nga Kavaja, e cila ka pafund eksperjenca të ngjashme. Ata çunin shumë keq edhe shkolla sepse një nën po shef fëmin keq kërkon për ta shëruar, për ta kuru. Kërkon të lehtë, por nuk është që kërkon të që duk kaq, po të smund të fëmin, ose për shkak të ishte fëmia smund të onte akte ka nevojë këtë. Gjëja që më i të shumë bezdi është që ndërkohë që unë kisha fëmin tim në të vërtetë shumë smu më ta që nuk ka gjë për doktor dhe merën vetëm me mund sa që ta njallë. Si që ndodh me të gjithë shëruesit e magjive, syrit të keqe, një mje një përralave me gjinde, të sëmurë që rëkojnë dësh për i mirë zgjidje, pengohen që t'i drejtojnë një mjeku specialist dhe të marrin kurat e nevojshme për të shëruar. Dhe sa po mbërrin në dyert e këtyre sharlatanëve, përballen me fjalinë e zakonshme, ti nuk je për mjek. Në fillim zonja Flora tregohet shumë e disponueshme, korrekte, saqë duket si gjithçka po e bën për bamirësi, por kjo është vetëm gracka sepse kur zonja Hallexhie me fëmijën e sëmur kërkon ta takoj, yshtësja nuk të përgjigjet në telefon derisa ti nis 600 euro, 200 euro, në momentin që ajo merr të 200 euro të përgjigjet të mesazhit. Thonë të mundesh nëse nuk i di çunin, ka rrezik edhe mund të vdesi, edhe mund të bëj keq. Si po fundim ajo donte lekë dhe ti kërkonte në këtë mënyrë. Nëse unë i çoshe 100 euro, ajo nuk të përgjigjte mesazhin. Nëse unë i çoshe 200, ajo merr të telefon. Lekë i kam dhënë minimo 4000 euro. 4000 euro nën petkun e bamirëses që punon për atë lartë. Por më mirë, le ta njohim vetë këtë shëronjës e kaq të famshme që sfidon çdo bazë shkencore të mjekësisë. Carlos. Sa vjeç ka vetë? 24. Po goca? 22. Në origjinë vjen nga Tirana. Sa keni ju të dy bashkë? 6 muaj kemi. S'kemi shumë, po. Problemi është i madh. Është ajo pjesa që duhet të jeni ju të dy të saktë. Pas vetëm 30 sekondash, për shëronjës e gjithë shka është e qartë dhe mbetet vetëm ti vjet punës për zgjidhjen e hallit. Goca ke ty nga hallin. Ti e problemi. E kuptoj me kesit. Gjithmonë po i shoh njerëzit kesit i shoh atë pjesë. Ktu është një shtrat që shtrihesh edhe jeni të dy për të ushtrit bashkë. Jeni të dy me një kurorë shumë të bukur. Djalli do ta shkatërroj që nuk mundet të shkatërroj kur. I madhi Zot e ka vendosur si jetë të pryllur. Të kuptua mirë këtë pjesë. Është shëronjëse apo fallxore Flora nga Kavaja? Por nejse, tani vjen më e bukura, sepse hymë në një pjesë tepër të rëndësishme të ritualit, kur kontakti fizik është i pashmangshëm. Ju mbyllni sytë dhe vjen i qetë. Nesa të vjen, mos lëviz. Po. Pasi na ka lënë vetëm të shtrirë për rreth 10 minuta, zonja Flora është kthyer me energji të reja për të vijuar punën e vështirë të heqjes së magjisë. Ne pa punë do të mirë dhe do jeni ndryshe. E di si thot, ishit të shtrukur si i ri që ju shpojë në gjemë. Shqyër zotri, po vojnë pengo, se kështë që uve. Në mrena ju shkishte shumë përshet, e duar shumë dhe është vërtet që ka gjithë. Do të kuptosh që është i sakë dhe i nërshë. Nuk letë këtë kjo, se ku vi njerëzit të që në gjekë të ikin të shakë. Atëherë sot unë ta them me gjithë shpirt se të do të me gjithë zemër dhe nuk të ndrumim, po do të kryoj një familje. Ligjërata e Florës është e gjitha në stilin e fallxoreve, pavarësisht se ne kemi ardhur për të gjetur zgjidhjen e hallit e jo për të parashikuar fatin. Por me sa duket, në mungesë të fantazisë, kjo zonjë i fut të gjitha në një ofertë të vetme, që nga magjia, falli, mjekësia popullore, heqja e syrit të keq, gjë që Carlosit nuk i pëlqen as pak, prandaj kërkon t'i bëj gjërat e qarta. Dhe më në fund të flasi burrat e të tregoj të vërtetën e tij të tmerrshme. M'fal. Të ndërpres, nuk është se unë jam gjeloz, unë jam impotent. Kam rreth një vit e 5 muaj, 6 muaj që nuk më ngrihet. Si ti thua që shiko se unë jam impotent, unë së bëj do të gjë, jam në atë lloj faze sa nuk po duroj do të më. Por pavarësisht kësaj ndërhyrje në të cilin ai sqaron që nuk është truri që nuk i funksionon, por diçka tjetër,
Zonja Flora vazhdon të sajëm pa u shqetësuar as pak. Po do që ju të shumë të jeni të bledur dhe të hesni me kohën e djathë për para. Unë përshë e punor dhe këhyrë një dhëmë për shumë pas të dritët. Dhe me dritën që na lëshoj nga kavaja, Zonja Flora, e kemi mbyllur këtë seancë shërimit të impotencës me shpresën e madhe që Carlosit më në fund do të rikthehet buzëqeshja. Do të kalonin plot 8 ditë ferri për Carlosin, derisa të rikthehet sërish tek zonja pamirëse, e cila në fakt priste lajme të mira, edhe në një qindshe, pse jo? Si e? Mirë? Si për mirë si. Ky, pojësë? Pojësaj, pojësë. Pojësë, farë, farë. Farë, farë. Jo, vetëm, sot, farë, farë. Këtë herë aktorin duhet të shtrihet i vetëm në pritje të mrekullisë së radës nga zonja Flora. Ta shohim se mund të jetë një imagjim e dyllë që nuk shkrihet. Është vërtet kjo që thuhet. Në zhbot diçka me dyll. Edhe dylli është shkërs. Po kur shkrihet dylli thotë mbi trupin e njeriu dhe në organe. Do kohën e vetë. Magji me dyll që shkakton impotencë, sa të rojmë do të mësojmë në këtë jetë. Kurani, ai që ke vënë ti, është komplet shërim, ajo është komplet sure, dhe gjithë suret pastrojnë ty. Dhe ti duhet vihesh në gjumë, ti mbyllësh sy të mos të ngjesh në fare. Praktika të zakonshme të sharlatanëve, të cilët nën emrin e Kuranit, mundohen të manipulojnë personat me probleme që kërkojnë ndihmë. Po më vjen kështu si të dridhura. Po vim pas apostilesh. Po i qetë, edhe mos vim me qartë çaj. Po vim njerëz të bomba. Bomba se hiqë si kleptet. Po më zhbllokon, a? Sa që rri qetë, qetësohu këta për qetësohu se të bësh mashallah. Nuk thosh i shur që po fillon funksionon trupi. Hemë, po të vim me qaj të më qesh. Më vjen për të bërtitur. Aaaa, më se si ndihem. Më duket po zhbllokohem, po më vjen zhbllokimi. Aaaa, ndihe si kur jam i lirë, të shi fikur. Të lirohesh, të lirohesh. Ja, shu si në ajer. Po zhbirohem. Vjeti ty po të qopër pjeta, po zhbërë të poshtë, a i po të punon të amon. Në takimin e parë, zonja Flora na kishte folur si një fallxhore filxhani, ndërkohë që kësaj rade, fjalitë e saj janë të më shumë të një seksologeje. Duket që ajo ka një aftësi të çuditshme, të ndryshoj qasjen në vërsi të situatave. Si në këtë rast, kur nga gjoja interpretimi Kuranit, kaloj në këshilla mbi tradhtin. Ta kam thonë edhe se të unë sytë atit nuk sot tradhti ogut. Me shaka nga herë. Po tradhti unë i shkreti mua s'më punon, ku do të rrethoj unë? Kjo zonjë, e cila ka krijuar një sekt të saj në emër të bamirësisë, ka një mënyrë as pak të ndershme për të bindur halexhinë që i trokasin çdo ditë në derë. Duke përdorur vajzën e saj që është ndarë nga jeta vite më parë. Ka pas 3 fëmijë. Do të apo 13 vite që ka vdekur. Ka qenë 17. Herë fillova të punoj si kosa ndërmjetë, sepse u kënë pas gjyshë, nështë në gjyshë e hoqë. Po kush është në të vërtet, zonja Flora e Kavajës? Unë jam Luele, jam gazetare e Tiranëve. Si e kuptove ti që djali është impotent? Që do më thë impotent? Ju e dini që ishte impotent, dhe? Po. Si e kuptuat? Po sikletet atit të mrençme. Co sikletet? Po vujtjat. Ku i pat ju vujtjet? I pat diku? Sa ka keni që merri me këtë punë? Ky është një vend i mirë që çdo njeri ku ka halla i ka hallat e vetë. Djali është aktor i ynë. Ku e pikë që ishte impotent? Çfarë janë ato që keni shkruar? Emra. Çfarë? Emra njerëzish. Tregu. Ku, aty jo për impotencë. Ku ka njerëzit hallë dhe probleme? Ti përfiton nga njerëzit? Jo, është herë. Në shumicën e rasteve të tilla, sharlatanët pretendojnë se kanë aftësi të mbinatyrshme të trashëguara nga paraardhësit. Ky është një vend i mirë që njerëzit kanë shumë hallë. Unë jam trashëgimtare, edhe një trashëgimtare i ka këto punë. Gjyshi dhe sërgjyshi jam ishte hoç, edhe ne i kemi të gjitha këto përpara. Të gjitha gënjeshtra për të manipuluar viktimat e për të përfituar sa më shumë prej tyre. Ne kur kemi ardhur herën e parë, nuk të treguan për problemin e djalit, apo jo? Po. Dhe ti the tradhti, xhelozi, si e kuptove ti? Unë e kuptova sepse djali ishte i kënaqur dhe gjitha këto nuk nga, ishin. Nga, se djali s'foli fare, thjesht tha kam një problem dhe ju hapët një Kur'an. Dhe lexuat. Ju në radhë parë duhet vini këtu herë se kjo është një shtëpi, një banesë, duhet ta keni. Ju e keni kthyer në një shtëpi, në një vend të mirë. Një vend i mirë sepse ka vdekur goca më këtu, janë interes ju. Do pres njerëz sepse është bë vend i mirë. E kuptojmë ndihmën e një nëne për vajzën e saj të ndarë nga jeta, por kjo shpreha, vend i mirë se këtu më ka vdekur goca, është një tjetër strategji manipulimi e kësaj zonje që kërkon të përfitojë financiarisht nga fatkesia që i ka ndodhur. Ne marr deri në 4000 euro për njerëzit që janë realisht në nevojë. Asnjë herë është e gabueshme. Zonja Shqiponja e njihni? Jo, asnjëherë. Si 4 vite zonja Shqiponja ka ndjekur djalin me ju dhe ka ofruar deri në 4000 euro. Asnjëherë. Sa kohë keni që e bëni këtë punë? 13 vite. Ktu bëhet një punë mrekullueshme. Ktu shërohen shumë njerëz me të shkelur me gjitha gjërat. Duke u dredhur dhe ju thatë mund nuk pastrohet. Po, pastrohet. Po pastrohet edhe ai mund të ketë kryesa. Okej, e thut ti me mendjen tatë, le të jetë aktor aty mbrenda, ke vend të ty shërbim të gjithë. Të gjithë
shërohen njerëzit aty. Un kam dhuntin brenda shpirtit. Ku i ke dhuntin? E kam shpunketi se ku e kam un. Po pse? Kaq kollaj tregohet dhuntia çdo të panjohuri? Dili jashtë se keni. Ju lutem jo me duar. Dili jashtë. Jo me duar. Nuk ka nevojë. Kjo është pipalesë që unë të brenda nuk të çem. Nuk bëj tur për të që bëni. Po që un të çoj edhe në burg, po dhe. Jo, ju s'më çoni në burg. Ju më mashtroni njerëz. Nuk mashtroni si, jam familja. Ju më mashtroni njerëz. Dile, jo me duar. Ju më mashtroni njerëz. Nëse ti s'ke punë. Zonja Flora na nxori për jashta nga ishulli i saj i bamirësisë, por dhuntin e mbajti brenda, të fshehur nga syt kureshtarët e dashakeqës që mundohen t'i prishin veprat e mira që bën çdo ditë.